është. Tjetë vesh koincidencë sigurisht nuk është. E derama donë të ta poshtrej. Shkurt, jo vesh me Ballkanin e hapur, për edhe me pothuaj se çdo sjellje donë ta poshtrej Kosovën, natyrisht e poshtron atë politikë cilën ai e ndjek, se s'mund të bëj diçka tjetër, e tregon sot shqiptarët që nuk mund të bëj diçka tjetër. Ballkani i hapur do të jetë i vdekur një herë për gjithmonë, sepse është një projekt, një pakt antishqiptar, nuk është krejt poenta veshë njohjes Kosovës nga Serbia, është poenta pikrisht e protagonizmit serb për të realizuar synimet e saj për të qenë çysh ka qenë historikisht, sa herë ka ardhur shansa gjendari Ballkanit. Ju e dini shumë mirë, edhe në prag luftës dytë botënore e tjerë, edhe pas përfundimit, përpjeket për futjen edhe të Shqipërisë në Jugosllavi, Ballkani i hapur është thjesht një Jugosllavi e re, është një atë që po e shohin bota serbe, është ajo cilën shqiptarët nuk mund të jenë as pjesëmarrës e as më pak të jenë përkras dhe të jenë në një farë mënyrë shërbëtor ose të jemë në shërbim të këti plani. Prandaj, unë mendoj që këj plan është i vdekur, është shumë e vërtet dhe janë vetëm përpjeket kota, kreta ta që thojnë që ja po përkrah Amerika e po përkrah Evropa, as Amerika, as Evropa nuk ka përkrah një projekt të tilë, e kanë thonë që po bashkëpunimi në dërëmjet vendeve të Balkanit duhet që në jemi plëtsisht pro, natyrisht ne nuk jemi kundër bashkëpunimit e tjere tjere, por një bashkëpunimi cili e ka bazën dhe qendrë në përëndim. Ne e kemi thonë dhe po e themi, e thashon edhe në fjallën që e pata, ne kemi vetëm një pakt dhe kemi vetëm një lidhje. Ajo është lidhja jonë direkte me përëndimin, është lidhja jonë direkte me Evropën dhe me Amerikan. Pra dhe nuk kemi nevoj për kur farë shërbimet të tjera dhe për kur farë plane ose të jemi pjese e këtyne projekteve. Kështu që sot kjo protest, ndoshta në rrethana të tjera të PD-s me Sali Berishën, do të ishte me qindra mija qytetarë, por duke pas parasysh proceset në për cilat po kalon PD-ja, unë menoj që është, si do të qoftë, pjesëmarrja ishte për 24 orë një organizim, jam jashtë zakonisht të kënaqur edhe me pjesëmarrjen edhe me krejt ato që ka ndodhi sot në këtë protestë. Zotë Noka,